Në Maqedoni po mbahen zgjedhjet parlamentare, afro 1.750.000 votues zgjedhin përfaqësuesit e tyre kuvendor. 2.900 qendrat e votimit janë hapur në orën 7 të mëngjesit dhe do të mbyllen në orën 19. Në këto zgjedhje të gjashta të radhës, por të para të parakoshme që pas pavarësisë, aplikohet sistemi proporcional. Maqedonia është ndarë në 6 njësi zgjedhore. Nga çdo njësi dalin 20 deputet. Në garë janë 18 subjekte, 2 koalicione, 2 kandidatë të pavarur dhe 14 parti politike. 2 koalicione tradicionalisht kundërshtare janë të formuara nga VMRO, DPMNE dhe Lidhja Social-Demokrate. Në kampin politik shqiptar, në garë janë Partia Demokratike Shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim, Partia e Prosperitetit Demokratik, Bashkimi Demokratik Kombëtar dhe Bashkimi Demokratik Shqiptar. Këto parti garojnë në 4 zona elektorale, ndërsa më e madhja është ajo me numër 6, që përfshin Tetovën, Gosivarin dhe një pjesë të Kërçovës. Sondazhet para votimeve tregojnë se Partia Konservatore e Kryeministrit Nikola Gruevski është në avantazh ndaj 2 partive rivale shqiptare. Për herë të parë në këto zgjedhje anëtarët e komisioneve zgjedhore nuk janë përfaqësues të partive politike, por të punësuar në administratën publike. Për ndjekjen e këtij procesi janë akredituar mbi 5.000 vëzhgues vendor të OSBE-s, BE-s dhe NATO-s. Në një qendër votimi në Shkup, vëzhguesit e Këshillit të Evropës thanë se kishin vënë re parregullsi të shumta dhe shqetësuese. Sipas tyre, vetëm një nga çdo 3 kuti votimi ishte e vulosur në mënyrë të rregullt. Incidente janë shënuar edhe në Haraçi dhe Shkup, ku sipas Bashkimit Demokratik për Integrim janë plagosur 3 aktivistë të saj. Diplomatët perëndimor kanë bërë thirrje që procesi zgjedhor të kalojë pa incidente dhe zgjedhjet të jenë të lira e të ndershme. Rezultatet e parajozurtare priten të dalin disa orë pas hapjes së kutive të votimit. Fushata zgjedhore u përshkrua nga dhuna, pjesa më e madhe të cilve mes shqiptarve. Autoritetet maqedonase janë zotuar të zbatojnë masa të rrepta sigurie për të garantuar rendin dhe qetësinë gjatë këtij procesi.